Biti antikorupcion shtator 2014-2015, Kjo është projekti i mazhorancës së majt gjatë vitit e dytë i qeverisjes. Mesajë është bërë publik nga Krye Ministri Edi për mes një postimi në rritin social Facebook. Kreu qeverisë praj lemroj edhe një dit të gjatë të punës e qeverisë për 300 ditët e para dhe përgatitjen për vitin e dytë të së majtës në pushtet. Lufta kundur korupcionit, si themel në shtetin e së drejtës, ishte dhe mesajë i fundit që erdi tira në zyrtare nga presidenti Komisionit Europian. Jose Manuel Barroso në vendin ton vetëm pak ditë më parë. A i kërkoj dënimin e krimi dhe korupcionin në nivellit e larta, ndëkoj që kërkoj nga gjukata të bashkëpunojnë në gushtësisht edhe me inspektoratin e lartë të deklarimit dhe kontrolit pasurive, ndërsa theksoj rolin që të luajnë në konsolidimin e demokracisë në një vendi. Me njerë pas kësaj deklarate, Kryu Ministri Edi Ramari konfirmoj sfidën për të kaluar nga një faz e një drecije primitive, një faz të një europiane dhe se reforma në gjysor do të, të shkëpus gjyshtarët nga krimi që blenë drecin dhe i bëna ta palë. Këto mesaj e gjinë pasyrim dhe në rekomandimet për Shqiprin pas statusit kandidat, ku e se ka ende pun për të bërë në drejtim të përmbushes së prioriteteve kyqe si në reformën në sistemin e drejtësis, luftën kundur korupcionit, krimit organizuar dhe lirive të drejtave të njeriut.